Herë të mundja, qukë ka konë. Gjithë gru rote të kalëm. Pëdën Gardhin, u me këcina tonë. Muja po atë korja. Vaj, rio konë, e ka këcy gjithë mund. E ka përcen që? Ta shop njok, zuza speja monë. Ty bënd ta mana së ta ka mojë. Se ma prish e Gardhin. Si rini, si më pleshni, Gardhat ne ke prish. Kur s'ke mujt mi këty, po et? Po nejse dhe më se bët modhe.